Dhe për të diskutuar më shumë se si funksionojnë këto skema, me mua në studio është gazetare jon Ola Xhamo. Ola, përshëndetje. Përshëndetje. Si funksionojnë skemat e mashtrimit me TVSH-n? Atëherë, në fakt, skemat e mashtrimit me TVSH-n janë një fenomen që ndodh në ekonominë shqiptare prej vitesh dhe ndonjëherë mund të jenë shumë të komplikuara për t'u kapur, por ndonjëherë mund të jenë edhe shumë të thjeshta. Dyshimet që një autoritet ka në këtë rast, drejtoria e tatimeve, është kur një kompani nga hiçi frym faturat, pra frym të ardhurat dhe dorëzon bilance. Atëherë, në një situatë normale, tatime duhet shkojnë të ushtrojnë kontrol nëse ka patur mallra të blerë në mënyrë reale këto kompani, ku kanë shkuar faturat dhe shumë aspektet të tjera që sinjalizojnë alertin tek sistemi i tatimeve. Por, përse përdoren dhe përse u intereson? Janë dy shkaqet kryesore, pse u intereson kompanive të bëjnë këto? Një, përfitim të tatimit me vlerën e shtuar, 2. Evazioni fiskal, 3. Justifikimi i rushfetit. Dhe kjo është ai grupi kompanive që punojnë kryesisht me kontrata të punëve publike. Si përfitojnë në skemën e parë, kur ata duan që të marrin TVSH në mënyrë të padrejtë. Pra, është një kompani që nuk arrin dot që të rimbursojë TVSH. Kryesisht janë për kompanitë e importeve, ku blihet malli jashtë, kalon përmes doganës, dorëzohet fatura dhe më pas kjo faturë shitet tek një kompani tjetër, tek një kompani tjetër, tek një kompani tjetër dhe gjithë kjo TVSH tek ky zinxhir, kur në fakt nuk shitet, kompania e pretendon si TVSH të rimbursueshme. Dhe këtu përfiton 20% të asaj vlere që ka deklaruar në mënyrë të padrejtë. Ose mund të ndodhe edhe që të marr që të mos paguaj TVSH kompania ose që të mos ketë TVSH ose që të ketë TVSH të kredituar nga buxheti. Varet në varësi të vlerave. Pjesa e dytë është ajo e fshehjes së të ardhurave. Pra kur një kompani do që të rrisë në mënyrë fiktive shpenzimet, por efekt bilance. Pra, unë deklaroj që kam shpenzuar shumë, kam bler shumë mallra, kam patur shumë shpenzime dhe në fund fare kur bëhet zbritja për efekt të llogaritjes së tatim fitimit bëhet të ardhura minus shpenzime del me minus dhe kompania në këtë rast nuk paguan tatim fitimi. Është edhe skema tjetër që kjo është edhe pse lulëzojnë shumë në realitetin shqiptar, që është pikërisht ajo e kontratave publike. Gjithmonë flitet ai 20% që mbase jepet autoriteteve, zyrtarëve të lartë. Ne nuk e dim se këtë duhet që ta zbardhin hetimet. Po për sa kohë ka kompani që punojnë me kontrata shtetërore, atëherë baza për të ngritur një dyshim është. Dhe kur fitohet një kontratë shtetërore, fitohet për vlerën 1 miliard lek, apo 10 milion dollar të zemë. Kompania në fakt duhet të jap 2 milion dollar diku tjetër, ose duhet të rrisë fitimin. Atëherë çfarë bën? Bën më pak punë se sa është zotuar që të bëj, ble më pak beton, më pak asfalt, kjo ka të bëj pasaj edhe me cilësinë e veprës që ndërtohet, dhe këtë 20% duhet ta justifikoj, duhet të dorëzoj situacionin që kjo punë është kryer të autoriteti kontraktor që jep faturën. Pra, kemi kompaninë A, e cila deklaron tek institucionet tatimore që është administrata tatimore dhe kemi edhe autoritetet kontraktore që i është dhënë ta zem kontrata për punë publike në rrugë dhe atje dorëzon situacionin kompania. Atëherë çfarë bën? Hapen disa kompani të tjera. B, C, D. Ble beton këtu, ble naft këtu, këtu furnizohet me zhavor. Këto kompani të tjera, hapin kompani të tjera. Bëhet forma shumë e komplikuar që të mos jenë edhe leht të dallueshme dhe të identifikueshme nga tatimet. Dhe në fakt kjo është ajo që ka ndodhur dhe me një denoncim që ka bërë një ditë më parë dje Lëvizja Socialiste për Integrim. Krijohen kompani të që janë umbrella për të mbuluar fatura të cilat nuk kalojnë as mallra, as gjë, janë thjesht fatura fiktive. Janë një kompjuter, një zyrë, lëshohet një letër dhe tek ajo zyra mund të jenë të 20 këto kompani. Por a është e vështirë për të zbuluar këto? Nëse ka vullnet gjithmonë. Nëse ka vullnet nuk është e vështirë, sepse gjithmonë te drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka edhe staf të specializuar, ka edhe sistem vetë serveri tatimeve që të jep sinjalizimin që po më duket që kjo kompani sa është hapur tani ka xhiro shumë të mëdha. Atëherë ti shkon për inspektim, se nuk është më inspektimi në terren.
tashmë, sidomos me fiskalizimin, kontrolli ndodhet edhe nga zyra, sepse shitjet e faturave regjistrohen në kohë reale. Kalojmë pak te grafiku tjetër. Këtë mund të themi pse është një fenomen për Shqipërinë skemat e mashtrimit me TVSH-n. Ka vite që mund të ketë 2-3 lajme në vit që në bashkëpunim me policinë, autoritetet e drejtorisë së tatimeve kanë zbuluar kaq biznesmen, edhe janë me dhjetra në fakt. Në 2017 ka qenë një dikute 3-4 skema mashtrimi me vlerë 8.6 milion euro dhe më e shumta ka qenë në 2018-ën 34.6 milion euro, që është edhe denoncimi që bëri një ditë më parë Lëvizja Socialiste për Integrim. Tu ka qenë dikute 4 skema në 2018-ën dhe ajo që bëri dje LSI ishte vetëm për një nga skemat. Në 2019-ën 6.7 milion euro, në 2020-ën 9 milion euro, në 2021-ën 4 milion euro, që është dyshimi për kompaninë Kurum dhe që çështja është referuar në prokurorinë e Tiranës dhe nuk i dimë ende rezultatet e hetimeve. Doja të shtoja që edhe për skemat e tjera që janë kaq të vjetra, 5 vjet, nuk është se kanë mbaruar për të gjitha hetimet, edhe kemi parë që në burg për këto. Me sa kam parë dhe sa i kam ndjekur lajmet lidhur me dënimin administratorëve apo pronarëve të këtyre kompanive, janë vetëm kompanitë e vogla dhe asnjëherë as nuk janë bërë publike kompanitë e mëdha që fitojnë kontrata publike. Por doja të thoja që nuk janë vetëm ato në rrugë, shumica e kompanive që kanë parë tek lista janë kompani që fitojnë tendera te Agjencia e Blerjeve të Përqendruara, që është autoriteti që prokuron më shumë se gjysmën e buxhetit të shtetit. Faleminderit Ola. Faleminderit.